إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا Falënderime dhe lavdrime tona i takojmë vetëm Allahut dhe lëshanuhu, së ndruë si ta të dëllë të kësaj që sfije, atë e falënderojmë dhe vetëm prej tim tim dhe falje kërkujmë, që o zënë Allahut dhe lëshanuhu të drejtë pa kështë që në poshtat njeri, dhe këpëru në humbje pas që me vetë dëshirën e tija njeri për të aktuar për humbje, pa kështë që o zënë. Dëshmojmë dhe klarojmë se Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është rabë dhe i dërguar i ti, pa që a mëshirë Allahut që është bitë të mbi familën e ti, mbi shokët e ti, dhe mbi të gjithë ata që pasuan dhe pasojnë rrugën e ti dhe në ditën e gjykimit. Tema për cilën dhe të qasën të dhe është që ndryshmëria në dinin e Allahut a zërgjën. Me të vërtet që ndryshmëri edhe stabilitet kërkohet edhe në dinë të Allahut dhe rëshanë mu që njeri ju të ketë. Me të vërtet që ndryshmëri kërkohet njeri ju të ketë para sprovave të mdhaje, para probleme dhe fatkeqësive, me të vërtet që ndryshmëri njeri ju duhet të ketë besimtari dhe para kryrje të obligime dhe para Allahut dhe rëshanë mu. Me të vërtet që ndryshmëri njeri ju duhet të ketë edhe para haramit kur t'i afrohet për njërë që mu ljarguhe prej ti. Me të vërtet që ndryshmëri dhe stabilitetën din duhet të ketë edhe kur Allahu Gjeleshane së pravëndikon me humbjen e pasurisë. Me të vërtet njeri ju duhet të ketë ndryshmëri edhe me humbjen e fjatit familjes. Me të vërtet njeri ju duhet të jetë stabil në dinin e tina. Dhe sa sot dhe të flasëm për që ndryshmërin dhe i sprovave, që ndryshmërin dhe i fatkeqësive, që ndryshmërin dhe i problemeve që mund të ndodhi neve, duke marrë shembull gjithherë në për historitë e ndritshme që i kam kohë edhe i kam punu edhe i kam praktikue në mënyrë që edhe na të marrëm si pritynë edhe si praktikojmë në jetën tonë. Me të vërtet njeriu nëse i ka nosit rreziku edhe për jetë duhet të jetë i qëndrueshëm ndaj besimit tina, ndaj dinit tina. Pejgamberi alayhis salam kur e bën mirazhin duke nxitur qiell pas qiellit, Allahu xhaleshani ia mundson të shetëm gjana të ndryshme. Edhe pejgamberi alayhis salam duke udhëtuar me njonin pej me lezet Allahu xhaleshani del një erë mirë prej një vendi. Edhe thot pejgamberi alayhis salam ka po vjen një erë mirë, thot që kurrë në jetën time thot nuk kam nuhatur erë më të mirë. Dhe i thot Gjibrili a.s. të që është era që shpërblim që e kam meritu prej anës të Allahut, familja të i druhët e cila ka qenë shërftore të këfaraonit. Dhe nga mera a.s. e të rëkën gjarën e saj se që shka ndodhë e cila ishte shërftore në kohën e faraonit, ku i bëjke hizmet faraonit. Edhe familje sina që druhët i kishte 5 fëmijë, një gjithë duke grehur, një në prej vajzat faraonit, ndërsa faraoni ato i kohë e ka qujtë dhe zetën që është zëtë, ndërsa në e din që përbës Allahu të rishanë, unë nuk ka zëtë jetër. Atër kjo gruja ka qenë besimtare, ndërsa imanin e saj e kam shepur, një gjithë duke grehur vajzën e faraonit i tjenë krahnin tokë, edhe ka krahnin për i tokë edhe thëtë bismillah, nëmën të Allahut. Ndë gjëmë vajzë e faraonit për fjallë për i sahi dhe i thëtë kush është taj Allahu, a i thëtë është zotë jemi dhe zotë jëtë, atër jakëtën i thëtë qike e faraonit, thëtë zotë jemi dhe zotë jëtë është baba jemi, atër i thëtë kjo gruja dhe zotë jemi dhe zotë jëtë, edhe zotë i babaj tënë, thëtë është Allahu për që i plosë, kriju e ti me dhe ju të i babë tënë, kriju e ti gjithësit dhe gjitha gjaleta që Allah i ka kriju e. Atër masit e ndëgjën kjo qike e faraonit, lajme e parë që pje e babës dhe të i thëtë, në mesin tonë e kemi një njeri, i cili nuk të beson ty për zëtë për e beson dikën tjetër, aje e beson Allahun që në nuk dimi se kur shështaj. Atër faraoni e sretë këtë gruën palatin e tina, ku shkëm kje gruë edhe i thëtë ataj, të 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 ne beson ti, të të ne besoj zotin Allahun që lëshanë kryuët për të në dhe timin, i thëtë faraoni a nuk jam kryuët për jëtë, i thëtë kje gruëja jo,
të kryuës të jemi dhe jivit, dhe të është Allahu Gjeleshanuhu, Allahu për që i plot. Atëri thot faraoni, thot kemi më të mbyt, ty edhe familjen tane, nëse nuk më beson mua për dhët, kjo gruhe e thot, edhe nëse më kanose të reziku me jetë për dhe gjithën time, edhe krejt antate familjes time, se unë besimin të ka Allahu nuk e ndryshoj. Unë besimin të ka Allahu Gjeleshanuhu nuk lohatëm. Atë e faraoni dhej, urdhënon, ata shërdojt e vetë të një zimë të marim i ka zhantë malë, e të nëbushin me vajë, që ta dhjepun mirë atë vajën, për njën të gjëfë mitë të i gruës, me gjuën atë ka zhanin, me gjëvim të kjo mërgjë i gjëdojt për i besimit taj, po që ndrëshmërije e taj në dinin Allah, të reshanë mu, ishte e pa të fundur. Atëherë, e thiri këtë gruën e murë, që të vetë të mitë të taj, faraoni. Edhe ju në ju sa të vetë që një nga një prej fëmijëve të saj kja gjujnë në kazan duke vluë vajë. E murëm fëmijën e pasë të saj, edhe i thamë, filloj më qajt e gruaja, i tha faraoni, nëse do të më mbesu mua për zëtë, atër do të pëtështë edhe familja jote. Ajo tha jo, ta furë nuk do të pranej apo si pëmëtuti, se se unë dhe shëj Allahum për që fëllot. E murë fëmijën e pasë të saj edhe gjujnë në kazan, deri ta e në zërëm dhe të meshna të tina. Filloj të qaj vazhdo dhe të qaj kjo gruja për shkak, misë të saj, që ka qujt për nga mërë në islam, e vladin e ka qujt teme e shpirtit, që ka dhim, po të besimin nuk e ka ndruhet, se të ka qene që ndruhet me ndinin Allah. E marin fëmijin e dyt, e vendohet që nën ka zhen gjejshën një apojnë si kur të parit, e marin tretin e statëtin, edhe i tojnë të i gruhet, nëse në besën faraoni të të mua për dhëtë, atër dhe të pëtështi, thët kjo jo nuk e ndroj besimin tim, e kom besu Allahun e lajës, kriju e timi dhe jyti, e marin edhe fëmijin e fundit, nona për e vladin e dimi se sa përmallohet, edhe sa i dhën, edhe sa kujteset për ta. Atër duke qajtër kje gruja, min e vogën e ka pas për gjini, atër shmija dhe në Allahu Gjeleshanu hun që t'ja qënë, shmiz vogën që t'plet me gjuhën e tina, duke e majt shmiz, duke jam regu shtarë, atër i të shmija i dhe të nonës dhe të të nona i në të që ndrafët të sitojnë besimin të në që ije, të të dhe shumë mua të që të mhudhën të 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 me të vërtet të të ije në hak. Atër dhe frëm kjo gruja, e marin edhe fëmijën e vogët për gjinit që kështë e gjujnë e vapa. Po jo vetëm fëmija, fëmijët e saj, po mbeti edhe kja, problemi edhe kësaj që qysh do të përfundon, po edhe kta, po kërkesa e saj ishte i tha faraonit, ta unë e kam një kërkes, faraoni me ndëj se kjo po kthehet ashtë në kitë rasë dhe të pranon faraoni për zëtë. I tha faraonit, ta kam dëshirë që kur të më gjuj që dhe mu në kazan, esnat e mi i bashkën me esnat e vlasëve të mi. Edhe kësisoj dhe prej faraoni e mure dhe gjuj tja ta, po besimin të ka mahë gjelishan nuk e ndryshoj. Që ndryshmëria taj në dinin Allahus, e kishe besimin ta një kodër, asisoj duhet më qëndru në dinit Allahus. Kjo një pejtab dhe për nga merit a i sëra me prana islamin. Këta bi për nga merit e prana islamin, quaj në bubasir. Ishte marrëshja me për nga merit a i sëra me dhe pa besimtarve, që i dënjoni që e prana islamin prej me kashve, nuk u dënë më ju bashkan di për nga merit a i sëra me në dine. Edhe dënjoni që e prana, edhe gjenë prej dinit islam, ka mundësi më ju bashkan di me kashve. Njoni prej të simtarve pranej islamin në meke, për nga mera li selam duke qëndruar në Medine, kësa hafiju nesë në drejtim për nga merit, që ti bashkan zhite për nga merit, parun dinin e ti, besimin e ti, imanin e ti, e da familin e dhët, i da e klasë e ti, e da shëpin e ti, e da masunin e ti, e da sotën e ti, me qëllim që ti bashkan zhite për nga merit, ali selam. 500 kilometra i selam për nga merit, unë të në drejtim për nga merit, kushka jenë Medine, i tregoj për islamin e ti na i tha, ja Rasul Allah, të dhe këm pranu islamin për duhe më të bashkan zhite ty, për dhidja për nga merit, ali selam ishte, edhe të e dënë të bashkimin me ta, edhe të e dënë të që ajë të hinë në ratë të besimtarve, që të qëndrën Medine, ta praktikojnë dinin e tia së të shduhet, për fjale për nga merit për ta ishte, e këm shkruë marrëdhënien me pa besimtar, nuk u dhejme në me, thyje marrëdhënien, atër këzehu ka kërë. Me të vërtet ishte një tranzitje madhe për të qëk për nga merit, qyshkë ishte u thru 50 km më ju bashkën zin për nga merit, dhe sa për nga merit, atër i pa për nga merit, shko ka jahat.
e bubashiri me zgjartin e tina, edhe me qëndrëshmërin e tina në dinin e Allahot. Nuk i tha, asë nuk u të rëndetëm besimin e ti me i thonë, asë nuk u ljohat, asë një pik, me i thonë, ja Rasul Allah, ka më duhet 50 km, me të besu e ty edhe Allahum dhe reqanu hu, ndërsa që për më refuzën tak. Po nuk i tha, asë gjopë i nga merit, a.s. E në dëgjejt i nga merit, a.s. E dhe u këthyje, po nuk u këthyje në meke, e muër në vend të ndrim të dina me të mekës edhe me dinës. Që ndrejmë i këtë gjatë vetëm, duke avuru Allahën Gjereshanuhu, lërë familje sina, po edhe lërë gëmëtarë dhe të besimi sina, lërë të dashën e sina për nga meri të Muhammed a.s. Një ditë edhe në pabesim tafë të për nga meri të kërku këtë e bubasirit, në një që më ju bashkan dit me kërgjëve, që të mërdet janë nështu me ka qenë me syne, që që dënjani prej muslimëve që e pranën islami, nuk u dënë më ju bashkan dit muslimëve me i kënë me dine. Atëherë edhe në të pej pabesimtarëve të Muhammed a.s. njëmi prej me kalë dhe i cilje ka pranu i sëjami ka atë të këti, ndërsa te e kësyë mardhetjen, i thët për nga mërë a.s. të tuk e kam kësyë thët mardhetjen, thët për e kam kësyë ka ashtarë dhuraj. Të daj nuk është në mesin tonë në Medine, dorim të pabesimtarëve e lypin, dheri sa e gjojnë këtë të habit për nga mërë a.s. Kure gjojnë e takone dhe i thëvojnë, edhe nëse ke pranu i sëjamin duhet shlehe të meke që të mardhesja me sëneshe dhe për nga merit Muhammedit është që dënjoni që pranën i sëjamin nuk u zëmë i bashkan dikë të tina. Atëherë me vetë njoni prej pabesimtarë dhe kishtë një shpatë mirë, njoni prej ty në largohet pak, dërsa tjetë që përfilon më të du me këtë musliman në mirë, ta që përqohën muhabet të harran, a i pabesimtari përqajit të ardhur me marë të dhe më shkuën meke. Atëherë për i të taj pabesimtari, tët me këtë shpatë të timën, tët shumë kohë ka tët musliman dhe i kam prej, tët edhe kam njetë tët që të prej dhe shumë kohë ka tira, i tët e bubasiri, tët a bërë më të shqitua shpatë të qfarë është, ja jeshtë i pabesimtari shpatën, dërsa mundësi e ti e pari se marri a shpatës, edhe prejri e kohë kësi pabesimtari. Ja prejti i kohë kësi pabesimtari, po i vërtu ullet pabesimtari të bytë, deri sa po i mëzyhet për mas, deri sa shkojnë me dine, ishte për nga mërë a.s. në gjami, a i pabesimtari po putët në gjami mrena, edhe që i thotja, Muhammed, të të këshokë, jëtë më mëzytit të të shokën, dërsa të të më ka vërtu që më mëzytët edhe muë. Atëheri për nga mërë a.s. të të atina ndaj, të të dhe shkohë të të shpatën, ja Rasul Allah i të shkohë për basiri, të të male jetës ja hje shkryt si pabesimtari, i të për nga mërë a.s. të të johë, atëheri në qëmë për nga mërë këtë pabesimtarin, dërsa apet dëshira për basiri të ishte që të mëndrejtë për nga mërë a.s. me dine, i tha ja Rasul Allah, i erdha për herë me dyt, më lejëm pas që të mëndrejtë ty, i tha për nga mërë a.s. ta i johë, ta shkëhu ka ke ardhë për herën e dytë. I tha ja Rasul Allah, ta mi jepë një dhe të vetë, ta që të shkojnë të shkiroj mekëm për i pabesimtarëve, i tha prapë nga mërë a.s. ta i johë, u këthyë për basirit në mes mekës edhe me dinës, ju dha të rinjit madhe, atyune që e pranën islamin në meke, dënjoni që e pranën islamin në meke, nuk shkën dhe të për nga mërë a.s. në dine, se të e pyrë të marveshjen, po ju bashkan gjithë e bubasiri boni 100 ushtarë, që shdo karavan të rektarës të kalëmte, a për dina i dhilte në rrugë, i mbëte pabesimtarë dhe janë të pasunin të e kishin. Atë e pabesimtarë të dëshiruen që të shkojnë edhe të kërkojnë të për nga mërë a.s. në të tojnë. Po në ka po pedate, filon shoku jëtë, filon besimtari që t'ka besu e ty, atë në dalë atë terrorin e tina, atë e dhe nga mërë a.s. i tha në regull. Ata i than edhe kërkun për dhe nga mërë dhe i than, ne e lërgën, ajë nuk po bashkan ditet me neve, bili s'paku mere që të bashkan ditet ty në medine. Ja shtë ujti për nga mërë a.s. në letër, e bu pasirit ku shkruen të atë dhe i tha për nga mërë a.s. bashkan gjithë në neve në Medine, bashkë me besimtarët. Kër jashtuën këtë letër, e bu basirit ishte në gjendje tonë, ta që ishte shri për vdekje, e mu letërën e për nga mërë për i tiramë dhe futin dyherë, edhe e lezoj letërën e për nga mërë për i tiramë, edhe e futin gjokësin e tina, edhe të dëshmëj dyherë të adetin, e shhedu e në ilahe illallah, u e shhedu e në Muhammed e Rasulullah, edhe dha jetë, nuk mujti më ju bashkan ditë për nga mërë të rrisëramën me dine.
Existe ruajt imam në tina, existe lam familjë në tina, emblat në tina, pasunin e tina, shtëpin e tina, tokën e tina, për më i bashkandit për nga merë, për i sëram, po prap Allah nuk jam në tëjtë i bashkandit për nga merë, për i sëram. Si soj kanë tena ka si kanë jetu për islam, si soj e kanë pasë imam në tynë të falëkundur, edhe për kundër problemeve, edhe për kundër fatkesive dhe delave që ju kanë kanonë, dhe ju kanë ndodhë atyne. Njoni për i sahabive për nga meri të rritëram, zvejti, ka qeni dashuri për nga meri të orë Mohamed të rritëram. Në kore për nga meri duhet mësejtë me tërke dhazi që e shkuun të vetëm për nga mesë Allahu të rishanu hu. Ja të shkuaj një letë për nga meri të kushkuun të ta. Ja Resul Allah, se jam tje prej meje, dhe i shumë që shkuat shpallë të ty Kur'an, ka njësë më më shpallë dhe muë, atër pasëmin e arabëve, të ndajmë në dy pjesë, një në pjesë me rëtit, dhe sa pjesë në tjetër të makone. Për nga meri e tërgoj zetim, të dashurin e tina, ku i shkuun të në letër, edhe i thështë, pe të tërguar i të Allahu të rëshanu, se jam atina i cili e, për qafën dritën nurin Allahu të rëshanu, dhe sa të njimi dhe malkimi Allah, që om dhja nga që ja kre i shpinën Allah. Ja dërgoj këtë letër në fejle në të kezabit, atire në saku që e tunë të vetën, që nga meri të dosit. Ja shkujt i atë letër, kër ja dërgoj zëjtit, e dhe zëj hajt, edhe i ta zëjtit më të nëme të kezabit, ta dëshmën se për nga meri Muhammed Ali Sram së dërgumi Allah, i ta kohë dëshmëj se për nga meri së dërgumi Allah. Për i thët që atë dëshmën se unë jam i dërgumi Allah, për i thët që jo, nuk i dërgumi Allah. Ta për i thët më të nëme, thët për sërit e dhe njëherë fjallën e mram, për i thët për nga meri e së dërgumi Allah, dërta të nuk i janë të tjetër për dhe se një rëna sak. Atër që apë këm pja prezesh, si në sa pis për nga meri të një të po për që ndërën dinin Allah, nuk këllë kundet pare, edhe për kundër ati, delat mala ati, paskesit mala që pe i kanosej. Rëzhiku me jet, po për unë imanin e tina. Atër pe i thot atë dëshmën se Muhammed a.s. të lamë dërgumi Allah, pe i thot po dëshmëj se Muhammed e dërgumi Allah. Thot atë dëshmën se unë jam i dërguri Allah, thot si e një rëna sa ka zdo tjetër, ti ashtu dy dur, po prap, se man imanin e tina, besimin e tina. Ate pra për herën e trejt, pe i të kanë dëshmën se unë jam i dërgumi Allah, pe i të kjo t'je një rëna sa ki malë, atër t'ja ku t'gjuhën, për njërë që më të më mujt më pojt, po pra për që ndërëndin të Allah, i falë kundur. Dere sa për i vjetë për pëqruhën, po kalu një kohë e gjatë, pra për në fundë ma si që pe i të lëpia, pe i të katina, atë dëshmën se unë jam i dërguri Allah, dhe rëshanë hu, dhe jam bënë me kryje që i jo. Se të pëmune të mu më pojtë ma, se të jak i se brejë dhe gjuhën, atër të në njoni për jështarë dhe tina, kërë në saku i malë, edhe të jak putë kohën si zedit. Të jak putë kohën si sa abisë për nga meret, po imani i tina i malë në Allahën dhe dhe shanu. Imani i tina i poshë, i falë kundën në Allahën dhe dhe shanu. Bënë më veri të ljallin, shoku më të gusë për nga meret a rishëram, si ishtim që petë herën dhite dhe kashire zamin kohë për nga meret a rishëram. Në të mëzëstit ma jam shkretirë në arabe, që me mëzëstit ma shumë të 50 gradë dhe të gjithë temperatura që nashë, pe i patë të simtarë dhe mure një ditë bilalin, edhe vendosëm për saharen për zalë, për njështë me shijuë atë mëzëstin e zalët, e vendosëm bilalin të zeshur, edhe në bita e vendosën i gurit mas, dhe sa njëri të i pa dhe sikarve, shkënte edhe në bishtin e ti, në bigurin e ti, i rëmëzënte me kamën e ti, edhe i tështë e më ho Allahën, këthe hun zimin e të parë dhe tërë, këthe hun fejn e të parë dhe tërë, më ho zotin, dërta fjale e bilalit ishte, Allahu e had, Allahu është një, Allahu është një. Isha Allah dhe në Allah që lëshanë në fëtën, edhe në bënë më që ndru në dinin të ora së që shuhet, që ishte saj për këtë temës, që ndru shmëria në dinin Allahot, para belarve dhe fatkesive, e isha Allah dhe të zashtojnë për që ndru shmëri në Allahot, para që ndru shmëri në dinin të orë, para harame dhe gjënahëve. Wa alhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdullahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidun majid wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka fil alamin hamidun majid inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghyi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Ooh.
Lord, Lord.